Shkojmë një gjirokastër në një lidhje të drejtë për drejtë me Ylka Ponden. Mirëmëngjes Ylka. Mirëmëngjes. Për të mësuar më shumë rreth punimeve që do të kryen gjatë kësaj vere në institucionet e arsimit parashkollor në Gjirokastër, ne kemi të ftuar sot zotin Ylli Muho, drejtorin e drejtorisë arsimit pranë bashkisë Gjirokastër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe kënaqësi. Zoti Muho, në fakt të paktën dhe me çfarë unë kujtoj, si vjetë është ndërvitet që puna nisë më herët në këto institucione. Mbi çfarë bazash e keni ideuar atë të themi planin tuaj apo planin e ndërhyrjeve? Në fakt, çdo vit drejtuesit kanë pasur drejtimin apo organizimin e tyre të punës, por këtë radhë menduam që me të rënë gongu i përfundimit të vitit akademik 2023-2024, ditën e parë të përfundimit shkollës, ne bëm një takim të zgjeruar me gjithë komunitetin e mësuesve, drejtuesve, dhe me një bashkëpunim të shkëlqyer të drejtorisë arsimore dhe të drejtoreshës Albana Asani. E bëm këtë takim për të thithur dhe për të marrë gjithë problematikën që mbartin shkollat, se në një hark kohor prej 9 muajsh kanë amortizimin e vetë, kanë problemet e veta, të cilat u evidentuan të gjitha dhe u bë një grafik apo një kalendar punimesh duke filluar nga shkolla më problematike deri tek shkolla e fundit periferike. Që do të thotë që ne do të futemi në gjitha detajet, në gjitha problematikat që kanë këto shkolla, në përmirësimin e suatimeve, patinimeve, lyerje, dyer, dritare, hidroizolime, punime në hidrosanitare, punime elektrike dhe plot e tjera për të pritur vitin e ri akademik me ambientet rikonstruktuara tërsisht. Po, dhe ju e nisët punën nga gjimnazi Sirshaplo, një gjimnaz me problematik në fakt në Lagështi. Në fakt të kthehemi në retro, ky gjimnaz, këta nxënës, kanë protestuar para disa vitesh për kushtet aspak komode në institucionin e tyre arsimor dhe kishin të drejtë. Hidroizolimi ishte për të ardhur keq. Lagështira kishë filluar, po degradonte gjithçka. Pamjet filmike që juve si televizion i nderuar keni marrë jo më larg se para dy ditësh e tregojnë qartë që degradimi kishte arritur kulmin. Dhe ne jemi futur në shkollën Sirishaplo, e testuam edhe hidroizolimin që i bëm para disa muajsh dhe rezultoi i suksesshëm dhe tani nuk do të lëm plëmb apo metër katror brenda territorit të kësaj shkolle pa e patinuar, suvatuar, lyer, duke dalë edhe në fasadën e këtij objekti. E nisëm këteja për shkak të këtyre problemeve. Por kjo cilat janë pra shkollat që do ta pasojnë ose aty ku do të pasohet ky aksion të themi ndërmarr nga drejtoria juaj? Me të përfunduar shkollën Sirishaplo, që punimet po ecin mjaft mirë, është një tjetër shkollë me një emër tjetër të madh, siç është ajo Pandeli Sotiri, e cili gjimnazi Gjuhësor Pandeli Sotiri, i cili do t'i nënshtrohet rikonstruksionit gati të plot, kryesisht fasada që është e amortizuar, suvaja e rënë, e degraduar, për të futur pasaj brenda në problematikat hidrosanitare, elektrike të tjerë. Mandej në shkollën Naim Frashri, shkolla që është në lagjet e sipërmet qytetit, edhe kjo ka nevojë për rikonstruksion. Ne kemi modele në punën tonë, para disa vitesh është ndërhyrë fuqishëm në shkollën Koto Hoxhi, ndërhyrë në gjimnazin Asim Zeneli, janë dy shkolla të arsimit para universitar me thënë të drejtën model. Pra këto dy shkolla do t'i nënshtrohen rikonstruksionit të plot? Pa tjetër. Shkolla t'i larë përmendet? Pa tjetër, këto që përmenda rikonstruksion të plot me kapacitetet, mundësit dhe gjithë. Kur pritet të njësë kjo? Hap pas hapi, me të mbaruar me shkollën si rishë. Janë planifikuar? Janë planifikuar. Me investimet të? Këto janë investimet bashkisë, këto që sapo citova. Okay. Atëherë, ju atëherë si drejtori, ku du të vazhdonit më tej me këto meremetimet, mirëmbajtjet? Në fakt, meremetimet dhe mirëmbajtjet janë detyra jonë permanente gjatë gjithë vitit, por koha
na jep mundësi, pauza që bëjnë nxënësit shkollar, na jep mundësin që ne të ndërhyjmë me themel në disa element të degraduar në këto shkolla. Dhe do të përmendja efektin lagështirë në Gjirokastër. Efekti lagështirë në Gjirokastër i ka nxjerr, i ka degraduar godinat. Disa shkolla. Godinat nën efektin e grasisë, dritare që nuk puthiten dhe nuk mbyllen kurrë. Dhe plot e plot problematika të tilla. Këtu do të ndërhyet për të pasur një ambient komod nxënësit në vitin e ri akademik. Po në kopshtet e bashkisë Gjirokastër, çfarë do të ndodhë? Në fakt, ju vitin e kaluar punuat disi, keni punuar, ndërhyni për herë në kopshtet, të pak gjatë këti viti është punuar nga pak qofë në ambientet e jashtme për organizimin e tyre, regullimin e tyre, sistemimin. Me drejtoreshat e kopsheve bëm një dëgjes së bashku me kryetarin e bashkisë. U evidentuan problemet që kanë kopshet në bashkinë Gjirokastër. Ne i kemi në nivel drejtorie, janë 6 kopshe, edhe një çerdhe e mirë organizuar. Për hir të së vërtetës, gjatë vitit që sa po mbyll, ne kemi punuar mirë për ditë në çdo problem, në çdo detaj, në çdo element, çdo gjë që prishej do të rregullohej dhe do të përmirësoj brenda ditës. Që kështu ne brenda ambientit i kemi komode, i kemi të sakta, të rregullta, të lyera dhe do të fokusohemi në fasadat e këtyre 6 kopsheve. Ju do të shihni vetë në shtator që këto 6 kopshe do të kenë logon e tyre, ngjyrat e tyre, do të jenë gati njësoj të gjitha si në Manalat, në Zinxhira, në 18 shtatorin, lagjen punëtore të tjera. Pra do të sillim një model krejt ndryshe në raport me vitet e kaluara. Dhe me që jemi të kopshtet, besoj kam përfunduar regjistrimet, apo kishim një afat para ca kohësh, ka nisur procesi, si është situata? Bashkia në përmjet një udhëzimi vendosëm regullat e qarta për të respektuar hartën geografike të fëmijëve nga vinë ku banojnë. Besoj se është respektuar kjo hartë. Ne po aq fëmijë sa dolën në Qershor, përcollëm në Qershor për në shkollë, gati po aq vogëlush do të ulen dhe do të vinë pranë kopsheve tona në muajin shtator. E them me kënaqësi këtë se është pika e dobët për cilin do, për prind, për gjysh, për qytetar, për drejtus, është vërtet pika e dobët qasja drejt këtyre kësaj kategorie dhe fëmijëve të kopshteve. Dhe aq sa ne përcollëm në Qershor, po aq do të vinë në shtator, janë gati 120 vogëlush deri tani të regjistruar në qytet, por edhe në njësitë administrative, por peshën më të madhe e mbajnë shkollat e qytetit. Kopshtet e qytetit. 6 kopshtet e mëdha që funksionojnë dhe me drek. Po. Atëherë urojmë të bëni më të mirën për fëmijët tanë. Dhe është kënaqësi që këto urime dhe këto bekime i marrin nga një televizion i respektuar si juve. Faleminderit. Faleminderit.